Я марбр марко ингясон бабайти, гятош, ме ликурзе шкане флоктер, те гите пршндесин, кур дикуш се камендиен, а и флет пърпара, ку вете, дърса на куйтон апология име, шкруан на имади Петро Марко, ку линде, ойри, ойет, линда на шкрати, ку рон дъ ку вете, на чдера, е на чдете, Kemi takuar ja marbrin, apo madun si që trasim prej vitesh të jetë, djalin e vetëm të shkrimtarit cilësuar pe shkopi letërsis, Petro Markos, pseudonimi i kam betur nga i vajze vogël, e cila s'mund të shqipton të gjithemrit dhe e të rriti madu, ka hequr shumë sprovat vështira në kuris, që kur përfundoi studimet në gazetari, regjimi e degdisi në burgun e spaqit, I ri u shfaqe haptas kritikat bi pushtetin popullor, por mbi gjitha ishte i biri Petro Markos, kur e pyes si madun se cila ka qenë dita me keqe jetës, shprehet pra dit kur i ngordi macja, dërsa ishte 10 vjeç, e kur habitemi na kthehet, unë e dija se qfar më priste, isha i përgatitur, dërsa na kujton një shprehje të Schopenhauerit, a i që është i ri e parandjen të ardhmen, a i që është i rrjedhur jeton me të kaluarën, pjesa me madhe njerëzve jetoj me tashmen, Qëndrinin e hershme, dashuri e madhus ishte dhe vazhdon të mbetet poezia. Dikur i kishin thënë se poezia nuk t'je buk, e i riu ishte përgjigjur se as buka nuk t'je poezi. Dikur madhu, ashtu si kurse jati, punonte si gazetar, dhe sa pas kaj vitesh vetëm shkruan. Te dritarët e drujta dala bojet vjetruara, te dritarët e kati dytë që bien mbi rrugicën e dervish Hatixhes, kalon pjesën më të madhe ditës, djali Petro Markos, po si ka qenë jeta e tij? Problemet e shkaktuara në rini dhe dashuri e humbur, bisedat e fundit me Petro Markon dhe ato që si mësoi kurriati. Rezerta Delisula, bashkëbizedimin e saj me Jamar Bër Markon e ka publikuar në gazetën Panorama, pikrisht asaj po i referohem, po ju një kurështar dhe digjojeni. Babai më ka ndimuar gjithmonë tërheqjen të vetvetja për ta kuptuar, Kur fillova ta kuptoj, mendova se kjo ishte kaq pak, sa që duhet ta filloja jetën jo më në këtë glob të ndyrë, por në galaktika tjera. Petro Marko s'ma ka të reguar asnjëherë torturat, torturat e vërteta që ka hequr, ato i kuptova kur u torturova vetë. Më kujtohet bizeda e fundit me baban, ka qenë i shtrirë në shtrat pak ditë para se të vdiste dhe më tha, o madu, kujton se po vjen demokracia në Shqipëri, unë heshta ndërsa i vijoj. Pa kaluar dhe 50 vjetë, zbëhet hapi parë për të kaluar në demokraci dhe mendoj se realiteti është i tillë. Dita me bukur e jetëstime më kujtohet si sot, baja ndorë një trëndafil. Filoj era dhe trëndafili urzua të bluze e një vajze, ajo me sigurit do të bëhe e dashura ime. Unë kam dashur çdo femër që kam takuar, e që ndjente më shumë për veten e saj se për mua. Unë mendoj që, po të biesh në dashuri si fizik, dashuria do të shndrohet në plehë. Po të biesh në dashuri si mendim, ti do të ngrihesh edhe kur të kesh vdekur. Është historia një vajze cilën e doja, por e shmangja. Isha rreth 20-tave dhe më në fund pas shumë insistimesh i tregova se po t'ishte pranë meja ajo do të vuante. Dodi realisht kështu, pas disa muesh në burgosën e kur dola nga burga ajo merdi në shtëpiem takoj. Sigurisht më falenderoj që e kisha shtuar nga vuajtje. Më kujtohet që rreth vitit 1979, Më thirrën deg në punëve të brendshme dhe kryetari, pasi bizedova me të më tha, ti vendin prap në spa që ke, unë e dëgjova dhe i thash, kujdes ti se mos të vjen ndonjë kancer në pankreas dhe s'do të dish më nga të erdhi. Ai më nxori jashtë zyrës me të bërtitura, fati i tij ishte si që kisha parashikuar, dhe teksa nisej në rinas për të kuruar në Francë, u kishte dhënë porosi vardësve që mua të mos më ngiste njeri. Gjithsesi, shoku im i vetëm është njerëzimi dhe natyra, Të ndalojmë disa qaste të historie autorit që shkroj hasta la vista, Petro Marko, shkrimtari që u burgos nga tre regjime, nga persekutimi zogut të akuzat e qeveris komuniste, një jetë në shërbim të vendit, një jetë në shërbim të kulturës, një jetë kaluar burgjeve me shpërçmimit të ignorancës. Kështu ka kaluar deri kur mbylli sytë. I lindur në fshatin dërmi të Timarës më 1913, arsimin e kreu në Vlorë, e më pas fitoj një bursë në Francë, Ora do të ishte gazeta e parë ku Petro Marko botoi shkrimet e fillimit, të cilat sulmonin regjimin e zogut për prapambetje shoqërore, kulturore dhe ekonomike, në të cilën ndodhej vendi. Për disa shkrimet botuara ju burgos disa herë në regjimin e zogut. Rreth viteve 1934-35, a i përfitoi një bursë për ndjekur studimet në Paris, i ndihmuar nga Ministri i Arsimit të Mbretërisë, Hilmosi,
studime të cilat i ndërpreu pasi u angazhuan luftën e Spanjës, bashkë me patriot dhe komunist përfshin Ako Spiron, Sejfulla Malqovën, Skënder Luarasin, Mehmet Shehun, Koçi Xhoxhen, dhe merë pjesë në rezistencën guerile kundër fashizmit. Në vitin 1921, kur vepronte në Tiran, arrestohet dhe qohet në burgjet e Ustikës në Itali. Pasardhjes Shqipëria i themelon gazetën Bashkimi. Por në vitin 1927 ai do të arrestohet dhe burgosej nga regjimi Enver Hoxhës. Botimet e Petro Markos të përkthyra edhe në gjuhë të ndryshme të botës janë në top listën e librave më të mirë shqiptar, si Hasta la Vista, Qyteti Fundit, Ara në Mal, Një Emër në Katër Rrugë, Shpella e Piratëve, Nata e Ustikës. Shkrimtarit madh veç burgimit dhe persekutimit ju desh të shite dhe pasojat që rënduan mbi birin e tij, Madun, i cili u dhunë për propagandë antikomuniste dhe u burgos në Spanjë. Pas një të lodhshme mes luftrave, ideavaleve dhe burgjeve, Petro Marko u shuan vitin 1911. Një tjetër portret interesant për Jamar Bërmarkon ka publikuar autori Roland Gjoza. Si pas ti, Madu s'kishte vend, e kishin zënë vendin e ti, sepse a ishtë donë një vend shfardo. Madu ishte Madu dhe donë të Madun, që se kuptonin as prindrit e vetë. Kështu edhe në dashuri, ishin fare të rinj, a i as 20, ajo as 18. Ja kam harruar emrin, po veç më kam betur një mbres se kishte emër shumë të bukur. Që kur filloj të shoqërohej me Madun, ajo u bë melankolike. Po, u bë zymt ajo vajzë, ajo nuk e kupton të Madun, i dukej aforistik. Jo si djemë të tjerë që ishin drejt për drejt. Në fillim e mori këtë për një mod të re, pastaj si një keq kuptim. Ajo ndjeu thellë keq kuptimin me të, se nuk ka djalosh aq të bukur që të mos dashuroj marrëzisht dhe të mos bjerë në mëkat. Ai shpiku të gjitha rrethanat që ajo të ftohej me të, sepse substanca e tij komplekse, ajo prirje për gjykuar labirintshëm, erdhët gjithsesi, edhe kur bëj fjalë për dritë. Nuk ishte se si të mos keq kuptohej, por ajo nuk ju largua shpirtërisht, ndonse si pam më të dy. Disa thonë se ma duhe mbrojti prej vetes së ti, që shpejt paralajmëronte për një menxhyrë. Më 1970, më thanë se lartë më priste Safo Marko për kopertin e libritim të parë me poezi. Rinde ullur pas të rrëzë së madhe, më bustje shi ka qëmbël me sytë e sajtë më dhenjë, me atë bukurin ka që shumë larkë bukuris që jemi mësuar të adhurojmë. Më thatë ullëm dhe belbëzoj, ka që sa ty e kam djali, shkruan dhe ai poezi, ti ke ka që të qarta, të kthjellta, fluturore brenda moshës, ndërsa i më trem, a i shkruan të sërvar jetërët, o zot, që më rënkjetin dhe se i dorë. I them, Madu, shpirti mami, shkruaj qartë, që të kuptojnë, po a i vazhdo në shkruaj në mënyrë të pakuptushme. Këto fjalë nuk i kam harruar asnjëherë. Thonë se pas burgu të rinte ndritare pjesën më të madhe të kohës, po ku të shkonte? Për të kërkuar vendin e vetë, zhduheshin më këmë, por mendime, i vetë mjafton të vetja dhe ajo kornizë dritareje që i a bëri herët nekrologjinë. Faleminderit.